Gjatë ditës e sotme do të flasim për zhvillimet komunale, sfidat, problematikat, sukseset. Këtë do t'a bëjmë së bashku me drejtorin e Asociacionit Komunave të Kosovës, Ezan Ibrahimit, të cilin e kemi të ftuar. Sot i ndrum falënder për kohën. Faleminderit për ftesën. Meqense s'kemi pasur kohë ose raste të tjera, po e nisim me zhvillimet e 2023-s, një përmbledhje. Çka pati në 2023 në për komunat? Sa pati sukses, sa pati sfida? Po, në përgjithësi në kontaktet, në komunikimin që kemi me kryetarët komunave edhe me kolegjume, gjithë ata vlerësojnë që viti 2023 ka qenë i suksesshëm për komunat e Republikës Kosovës, për kundër shumë sfidave që ka ndodhë vitin e kaluar. Do thonë që nga fillimi i vitit kaluar ka qenë një tendencë e nivellit qendror që t'ja merë me miliona euro nivellit lokal nga të hyrat vetanake, pastaj ishte asociacioni që le ngriti asetësim, dhe në fund e fituam rastin, në Parlamentin e Republikës Kosovës, 94 deputet i përkrahën kërkesat e asociacionit, që ato mjetet i kthehen komunave të Republikës Kosovës, ku Ministri Murati neve vlerësuam që pa drejtësisht donte t'ja merrte të nivellit lokal. Pastaj ishte problemi me çështjen e tatimit pronë, ku fakturat e tatimit pronë i u ngritën qytetarëve, në disa raste 100%, në disa raste edhe më shumë, dhe niveli qëndror në atë kohë tentoje që t'ja lënë fajnë komunave, kinëse komunat e kam bënë një ngritje të tilë. Pas reagimit tonë, u po kjarë që ishte niveli qëndror, sepse ata janë përgjegjës për ngritjen, për rivlerësimin e pronave, dhe në basë të rivlerësimit pronave, u patë ngritë edhe fakturat e tatimit pronë. Pas të ishte iniciativa e Ministrit Murati që ta mandamentoj ligjen për tatimin në pronë, ku me vetë iniciativ dhe pas një konsultim, a i vendosi në atë projekt ligjë, në atë kohë që le u shëndrua pastaj në ligjë, që komunave t'ja bëjë të mundshme që të bëjnë një falje deri në 100 euro, dhe kërkesa asociacionit ka qenë edhe në atë kohë dhe kryetarëve të komunave, në takimin që kemi pas me nivelin qendror edhe me kryeministrin Kurti, ka qenë që nëse doni ta bëni një falje të tillë, bëjeni prej buxhetit të nivelit qendror, sepse ashtu vetëm 23% e buxhetit total të Republikës Kosovës shkon në nivel lokal, kurse 77% e mjeteve financiare qendrojnë në nivelin qendror. Pastaj u pa neve si asociacion, së bashku me komunat në kuvendin e asociacionit, kuvendi vlerësoi që është mirë që dikush ta dërgoi këtë lëndë në gjykatën kushtetuese, u dërgua në gjykatë kushtetuese dhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese, mbi 23 komuna të Republikës Kosovës nuk e përkrahën një mendim të nivelit qendror për faljen e tatimin pronë në vlerë deri në 100 euro, dhe kjo është një alarm sipas mendimit tonë që nivelit qendror duhet patjetër të konsultojë komunat. Këto po do më ndalë, sa konsultoheni nga ana e qeverisë dhe sa ftoheni në takime para se të vije një vendim për çështjet komunale? Po shikoni, sepse kanë qenë këto tri çështje madhore që keni pas kogja një farë zhurme edhe që u kundështuan, një tri politika që u kundështuan, por a keni pasur negociata para praktisht? Jo, po këto sëndron problemi kryesorë. Se ky problem u reflektua edhe në raportin e progresit Komisionit Evropian, ku aty në për herë të parë shkruante se bashkëpunimin mes nivelit qendror dhe lokal duhet të avancohet apo të përmirësohet. Do të thonë ishte një vërejtje ndaj nivelit qendror, sepse nuk po bën një konsultim të tillë, dhe në këto çështje të cilat i përmenda s'ka pas fare konsultim. Ka qenë vendime arbitrare nga nivelit qendror kundrual nivelit lokal. Pastaj kemi kërkuar për kraje financiare sot i përket zbatimit të kontratave kolektive, sepse komunave po i mirën me miliona euro, edhe pse komunat nuk janë hisedarë të nënshkrimit këtyre kontratave. E çka po ndodh me këtë kontratën? Tash sa vite është duke u diskutuar se po ka zgjidhje, a pritet fare zgjidhje? Po neve tash është në duar themi të gjykatës komerciale, sepse neve si asociacion kemi bërë kërkesa edhe në severit e kaluara, që këto mjete të kompenzohen, të rimbursohen ndaj nivelit lokal. Mirë po, para pothuajse rreth 2 viteve, më shumë se 26-27 komuna i kanë dërguar kërkesat apo lëndët në gjykatën themelore të Prishtinës, ku në ato lënd kërkohet që gjitha këto mjete, cilat janë marrë nga buxhetet komunale, për shkak të kontratave kolektive, të rimbursohen nga nivelit qendror, sepse nivelit qendror i kanë nënshkrua ato kontrata, dhe pasta ishte një përgjigje nga gjykata themelore, e cila tha që neve nuk jemi kompetent, po e kanë bartë të lëndën në gjykatën komerciale, dhe neve po çuditemi se përse gjykata komerciale ende
nuk i ka shqyrtuar këto raste. Dhe neve po mendojmë që vetëm një rast i një komune mund të shqyrtohet dhe pastaj ajo zgjidhje të vlejë. Çështja e kontratave kolektive, kam dëgjuar që ka personel të punësuar që kanë paditë komunat edhe kanë arritë të fitojnë këto shuma financiare. Si po bëhet kjo? Sa po e rëndojnë buxhetin e komunës? Ja zakonishëm. Edhe jo vetëm që pia marrin parat komunave, po pastaj komunat po dalin jashtëzakonisht kesh edhe në të çështja e raporteve të auditimit. Mm-hmm. Sepse auditori po thotë pse i ke dhënë këto pare kur ti nuk ke qenë në nënshkruesi kontratave kolektive. Mm-hmm. Dhe ai po gjetje dhe pastaj po i raporton ato dhe për këtë shkak disa komuna nuk po mund as të futen në garën për grantin e performancës komunale. Do të thonë jo vetëm se po i merr parat, po po shkakton edhe dëme sa i përket raporteve apo gjetjeve në gjatë procesit të auditimit. Dhe për këtë arsye neve edhe në komisionin e granteve, ku është kryeministri, ministri Murati, disa ministra, po janë edhe katër përfaqësues të komunave, kemi kërkuar që niveli qendror ta marr barrën e pagesës së saj.